Në 24 orë të fundit në Shqipëri janë shënuar 9 raste të reja me koronavirus, duke e çuar në total numrin e personave të infektuar në 528, ndërkohë që po në 24 orë të fundit janë shëruar 19 pacient, teksa në total janë 302 persona që kanë fituar luftën ndaj COVID-19-s. Në përditësimin e fundit, zëvendës Ministrja e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale Mira Rakacolli theksoi se vijojnë të marrin shërbim pranë spitalit infektiv në Tiranë 35 pacient, 7 nga të cilët janë në terapi intensive, ndërsa përmendi edhe njëherë domosdoshmërinë e masave të sigurisë dhe distancimin fizik si mbrojtje për përhapjen e virusit. Ju bëjmë dije se gjatë 24 orëve të fundit në Shqipëri janë bërë 231 analiza personash të dyshuar si bartës të sëmundjes ose si të sëmurë. Nga këto raste janë konfirmuar vetëm 9 raste pozitive. Nga këto raste, 5 i përkasin Kurbinit, 2 Kuksit, 1 Tiranës dhe 1 Fierit. Në Shqipëri, deri në këto momente, janë testuar 5.311 persona të dyshuar si bartës të virusit ose si të sëmur prej ti, dhe në total janë të konfirmuar vetëm 528 raste, pra rreth 10% e të gjithë testuarve. Kjo shifër, e komentuar nga epidemiologët, tregon për një kontroll shumë të mirë të epidemisë dhe për një numër të mjaftueshëm testimesh për të vlerësuar situatën. Gjatë 24 orëve të fundit, 19 pacientë të tjerë janë shtuar listët të të shëruarve, duke çuar numrin e përgjithshëm të të shëruarve nga sëmundja COVID-19 në 302. Aktualisht në vendin tonë janë 220 persona të infektuar aktiv dhe siç shihet numri të shëruarve është më i lartë se ai të sëmurëve, duke vazhduar tendencën që tashmë është prezente që prej 7 ditësh. Në Tiranë rritet edhe një numër, shkojmë 246 raste. Në Durrës vazhdojmë me 42, në Lushnjë me 6, në Elbasan 16, në Fier kalojmë në 36 raste, në Kavaj vazhdojmë me 9 raste, po ashtu në Rogozhin 4 raste, në Korçë 19 raste, Vlora vazhdon me 5 raste, në Shkodër vazhdojnë 94 raste, në Lezhë 14 raste, në Beratë 2, në Has 13, në Kruj 11 raste, në Tropoj 4 raste, në Puk 5, në Mirdit 13, Kuksi shtohet, shkon 11, Mallakasra vazhdon me 1 rast, Kurbini tashmë bëhet me 7 raste.